Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Të nderuar dëgjues të radios islame, ju përshëndesim, sparim i përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Selamu alaikum wa rahmatullah. Paqja mëshirë Allahut dhe rrugëçanu të qoftë mbi gjithë ju. E filloj këtë ligjërat me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, duke i përcjell Muhammed alayhis salam të gjitha mirënjohjet tona, selamet tona, për dobit dhe vlerat që ne i ka përcjell ne dhe ne t'ju a përcjellim të tjerëve. Inshallah, në ligjëratën e sotme do të trajtojmë një temë e cila është e njohur dhe nuk është e njohur, është e trajtuar dhe nuk është e trajtuar, është e nevojshme dhe masa e domosdoshme, pasi që ka të bajnë me një prej elementeve bazë të cilat ngjallin uzdajën, ngjallin fuqinë dhe potencialet islame të individit, të familjes, por edhe më gjërë. Prandaj, dhe tema e ligjërat sotme do tjetë me titull Letë të shpresojmë. Shpresa, ky element pa të cilin individi nuk ka jetë. Ky element pa të cilin shoqëria nuk mund funksionoj. Individi nuk ka kuptim, nuk ka produkt, nuk ka rezultat. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, sa do të jetë i përsosur individi në vetvete, sa do të jetë i përkryer qoftë në rrafshin shpirtëror, qoftë në atë moral apo edhe material, për nga natyra është i brisht dhe delikat dhe në përbërjen e tij, në brendësinë e tij, Allahu i madhruar ka gatuar dy element të cilët janë të natyrës së krijimit. Pra, janë të origjinës së krijimit të individit, pra të njeriu dhe jo të personit veçantë. Dhe këto dy element, këto dy vese, mani themi ose antivlera, janë karakteristike dhe tipare dalluese të një individit të paformuar, të një individit të brisht për nga besimi. Dhe këto dy vese apo këto dy element të cilët damtojnë vetë individin për familjen dhe shoqërinë, janë çështja e mos mbajtjes shpresë, e pesimizmit dhe e mos mirënjohjes. Allah i madhruar në mënyrë të koncentruar, shumë të thjesht, por dhe domethënëse, i ka përmend të dy këto element, të dy këto vese të marra në një ajet së bashku, për të treguar dhe për të na spjeguar neve që mund të përballemi me këto dy element, me këto dy antivlera, të cilat sot i shohim nëse të përhapura në jetën tonë përditshme, qoftë pesimizmin, qoftë edhe mos mirënjohjen nga anët të tjerëve. Në lidhje me këtë, Allah i madhruar përmend duke thënë: "Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idha massahu ash-sharru kana ya'usa." Me të vërtetë, kur neve japim mirësi individit, njeriu, ai bëhet mos mirënjohës dhe na kthen neve shpinën. Dhe në momentin që atë e zë një sprovë, e zë një e keqe, vërtet ai nis të ankohet, nis të humbi shpresën dhe bëhet pesimist. Me këtë duhet them që këto dy antivlera, qoftë mos mirënjohja, qoftë edhe pesimizmi apo edhe të ankuarit nga ana e individit, janë dy prej atyre elementve të cilët e dëmtojnë individin. Dhe në veçanti, mungesa shpresës apo pesimizmi. Për arsye, sepse një individ i cili nuk mbart në vetvete shpresë për të ardhmen e tij, për familjen e tij, por edhe për shoqërinë, ai individ ka pak shanse dhe mundësi të mbartë në vetvete vlera, por edhe të kontribuojnë për veten dhe për familjen. Prandaj edhe dietarët, psikologët, por edhe filozofët kur e kanë precizuar shpresën, aty e kanë konsideruar si një fuqi e cila ngjall ide, ngjall shpirtra, ngjall zemra dhe mendje. Prandaj, edhe në produktet apo frutet që jep shpresa në vetvete, është sepse ajo energjit e individit, potencialet e ti, i ripërtrin, i ringjall. Dhe imaginoni një individ i cili e ka humb shpresën, e ka humb uzdajen dhe është pesimist,
për ato potenciale të cilat ai mbart në vetë. Sa mund të arrijë, si mund të arrijë dhe deri ku mund të arrijë. Ky individ është i prirur të, dhe i predispozuar të dështojë. Prandaj dhe sa herë që një individ në vetvete mbart këtë shpresë, mbart këtë uzdaj dhe këtë optimizëm, por edhe këtë e përcjell edhe tek të tjerët, atëherë ngjallen energjitë, potencialet e tija, por edhe të atyre të këtë cilët e përcjellet kjo shpresë dhe uzdaj. Vreni të smurin, i cili në momentet më të vështira të jetës ti, me gjithë problematikat, me gjithë sprovat e mëlla në cilat ndeshet me smundjen përballet me të, do të vrenë që ai me shpresën e tij, me kurajën dhe optimizmin e tij, mundet ti të i kaloj këto sfida, sfidën e smundjes, por edhe të dhimbjeve. Prandaj, dhe efekti psikologjik i të mba marrën shpresë dhe të dhanën e shpresë është jashtëzakonisht i rëndësishëm, qoftë edhe në aspektin e shërimit të smundjeve trupore, të smundjeve qoftë shpirtërore, atyre edhe psikike. Krahas kësaj, shpresa në vetvete të nderuar vëllezër motra besimtar ka një dobi dhe një vlerë, ka dhe një produkt, një fryt, sepse ajo nxit dhe motivon individin drejt aspiratave, drejt vlerave, po dhe drejt ambicieve, të cilat janë aq të nevojshme për individin në kohë të sotme. Flas gjithmonë për ambicjet pozitive, për ambicjet të cilat neve na kërkohen. Pasi që në rrafshin fetar neve të na kërkohet të kemi shpresë të madhe, të kemi uzdaj të madhe, jo vetëm aq, por nëpërmjet kësaj shpresë të kërkojmë lartësitë, siç përmend Muhamedi alayhis salam, e juve kur të kërkoni dua, pra kur t'i luteni Allahut të madhruar, lutin ati që t'ju japi ju gjennetin më të lartë, gjennetin Firdevs. Pra, kur t'i kërkoni, kërkoni dhe kini ambicje të larta në vetvetet tuja. Dhe kjo ambicje nuk mund të arrijet vetëm se në përmjet shpresës, vetëm se në përmjet optimizmit, vetëm se në përmjet largimit dhe mënjanimit të pesimizmit dhe ndjenjës së dështimit. Pra arsye se ndjenja e dështimit dhe pesimizmit gjithmonë e bëjnë individin të jetë për brenda i fikur. Pra tamam si një qiri i cili ka qenë i ndezur dhe pas një kohë nuk ka arrit të ndryqoj as të tjertë, por as të ndryqoj edhe vetvete. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, me të vërtet që shanset dhe mundësit tona në përgjithësi, si komunitet, si grup, apo edhe si individ, kanë qenë dhe meten mjaftë të mëlla. Të regohet në një rast specifik që një prej besimtarve nga rrethi i Tiranës, të regohet që 30 vita para se të vinte periuda ose koha e demokracisë, ka paskryer një shkollë për teknologjin tekstile që e ka përfundu në Kinë. Dhe pas 30 viteve, të cilat nuk ka vlejt për të, ky lloj arsimi në fakulteti, pas 30 viteve ka dashur Zotit që ai këtë arsim, këtë shkollë, këtë kulturë që e ka përfituar para shumë kohëve, ta futi në punë, pasi që ka arrit që pas 30 viteve të krijoj kontakte, të krijoj një sipërmarrje të fuqishme dhe të fusi në punë dhe në kontribut të mirëfill atë arsimim dhe kultur të cilën e ka pas marrë para shumë kohëve. Me këtë duhet të them që ai me gjithë kalimin e viteve, me gjithë kalimin e një kohë shumë të gjatë, nuk e ka humbë asnjëherë shpresën në atë çfarë ka pas marrë përpara. Prandaj edhe ai ka arrit dhe sot është një ndër biznesmen më të fuqishëm në Shqipëri. Me këtë duhet të them që neve kemi nevojë që pavarësisht se aspiratat tona, projektet tona, idetë tona nuk mund t'i realizojmë në një kohë të afërt, ndoshta edhe të lartë, por asnjëherë nuk kemi arsye dhe nuk duhet që neve ta humbim shpresën dhe uzdajen në krijuesin e gjithësisë. Masi që Allahu i madhruar është prej bujarve dhe jotën prej bujarve, po është edhe prej të drejtve, pasi që ati të cilit punon dhe angazhohet, asnjëherë nuk ja humb mundin, asnjëherë nuk ja humb kontributin e tij. Prandaj Islami gjithmonë ka ftuar dhe fton drejt optimizmit dhe ndalon dhe dënon
pesimizmin dhe heqen dorë nga shpresa. Allah i madhruar përmend duke cituar në Kur'an në lidhje me ndalimin e pesimizmin dhe heqjes dorë nga shpresa, nga mshira, tek Allah i madhruar përmend duke thanë Kul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Thuajti Muhammed, lajmëroi të gjithë robrit e mi pa përjashtim, që mos hiqni dorë nga shpresa për tek mëshira e Allahut madhruar. Për arsye sepse Allahu është falsi më i madh i robërve të tij. Allahu është ai i cili mëshirën dhe butësin, bujarin e ka të madhe dhe të pafunde. Me këtë duhet të them që neve në ndalohet që të jemi pesimist, në ndalohet që të ti paraprim dështimeve me pesimizmin ton, në ndalohet që të bijem viktim e atyre cytjeve të cilat shpijen drejt i pesimizmi. Prandaj neve kemi nevoj që gjithmonë të mbajmë shpresë, të jemi optimist, por dhe të kemi kurajën dhe guximin të të i kalojmë problematikat dhe vështirësit të cilat na vinë në jetën e përditshme. Në një rast të regot, në një prej kompanive të huaja në përëndim, që një individ gabimisht dhe fatalisht ërgjim në një ambient të ftohtë, në një frigorifer të madh, nga dita e xhuma deri në ditën e hanë. Dhe pasi ka ba përpjekjet e tij për të shpëtuar, domethënë nga kjo sprovë e madhe, në cilin argjin tregohet që ditën e hanë të persona kanë gjetur të vdekur. Për arsye sepse me gjithë mundësitë dhe shanset që ka pas për të shpresuar në një zgjidhje të mundshme për t'i ba ballë kësaj sfide, në një gjendje të tillë, a e ka humbë shpresën, e ka humbë uzdajen se mund të ketë një zgjidhje. Për arsye, sepse parametrat në cilat a i ka jetu, kanë konfirmu që a i ka pas mundësi edhe të jetoj. Por në momentin e parë, që nuk ka arrit të shpresojnë dhe ka ra në pesimizm, është demoralizu dhe nuk ka shpresu, ka arrit, do më thanë, në një gjendje stresi dhe pas stresit ka arrit të humbi edhe jetën. Që do thot, një individ i cili nuk është i aftë që të sfidoj problematikat që i dalin, sfidat e mla, por dhe të ketë kurajo, të ketë ambicje, por dhe të ketë shpresë dhe optimizm që ti përballoj ato, është gjithmonë është i prirur të dështoj masi që sfidat janë shumë më të mëdha se sa disa prirje ose disa mentalitete të një individit veçantë. Prandaj, edhe Allah i madhruar, neve na kanë nxitë dhe na ka motivu drejt shpresës. Na kanë nxitë dhe na ka motivu drejt më të lartës dhe më të mirës. Na kanë nxitë dhe na ka motivu drejt optimizmit dhe drejt mbështetjes tek ai. Kur ka përmend dhe ka thënë, ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. E juve mos u hidhroni dhe mos u bëni pesimist, mos e humni shpresën, nëse ju dëshironi të jeni ato që do të dominoni, ato që do të triumfoni, nëse ju vërtet mendoni dhe pretendoni që jeni besimtar vërtet. Me këtë Allahu i madhruar neve na nxit dhe na motivon, na kërkon që gjithmonë të mbështetemi tek ai dhe në qoftë se dëshirojmë të kemi një besim të pjekur dhe të konsoliduar, të jemi prej atyre që nuk e humbim shpresën, nuk e humbim uzdajen të krijuesit gjithësisë, por edhe nuk hidhrohemi, masi që hidhrimi është një pjesë e rëndësishme që shpije drejt dështimit. Hidhrimi është ajo që shpije drejt këputjes së shpresës nga Allah i madhruar, por edhe tek njerëzit në përgjithësi. Vrenit nderuar vëllezër dhe motra besimtar, kush e ka imagjinu dhe paramendu që pas një periudhe 45 vjeçare, apo edhe rrëth 50 vjeçare, të qëndrimit të sistemit komunist në Shqipëri, kush e ka mendu
që ai sistem do të fshihet, do të zhdukej nga faqja dhe unë. Kur që mendoj që pas një periule të blokadës së besimit fetar, nga viti 1967, deri në viti 1990, për rrëth 23 vite më radhë, kur që mendoj që një dit do të kthehej liria e besimit në Allah në madhruar, kur që ka mendu, nuk, do më janë, nuk janë të shumë, ato që e kanë mendu dhe e kanë shpesu një gjatë tjilë. Mirë po, kur individi matë me parametrat e intelektit, dhe vetëm me këto parametra, pra të mendi së thjesht, gjithmonë bie viktim e pamundësis dhe dështimit. Masi që intelekti, mendja, është një ndër instrumentet, një, me të cilat neve kemi nevoj të matim sukseset tona, projektet tona, strategjit tona. Prandaj, edhe Allah i madhruar, si që përmend në Kur'an, surin në Jasin, kur dëshron krijuesi gjithësis, që një diçka të kryhet, ai urdhron të bëhet dhe bëhet. Që do të thot, uzdaja dhe shpresa, së pari dhe paras gjithash, është tek Allah i madhruar, ai cili ka kriju krijesat. Dhe ai e di më së mirë dhe çfarë është më e hajrit për atë. Dhe modelin më të mirë, të shpresës dhe të mbështetjes të krijuesit gjithësis, na ka dhanë dhe vazhdojnë të na japi Muhamedi a.s. Imaginoni, në situatat e tia kritike, të pothuajse të gjithë periudhës së tij 23 vjeçare, nga momenti i shpalljes së ajeteve të para kuranore, deri në mbylljet të revelatës së tij, hyjnore, profeti a.s. në pjesën dominuese të kësaj periudhe, ka kaluar sfidat ndër më të rëndat, ndër më të mëllat, dhe me gjithate në këto vështirësi dhe në këto sfida, a i gjithmonë ka qenë prej atyre që ka pas shpresë të madhe, uzdaj të madhe të krijuesin gjithësis, dhe jo të mkaq, por me modelin e ti, me orientimin e ti, kaftu për shpresë, kaftu për optimizëm, dhe ka qortu ato të cilët kanë qenë pesimist. Prandaj, dhe modelin na ka dhanë që në momentet e parë të shpalljes, në veçanti në shpellën Thor, atëherë kur përpëliteshin qafirat, ato femuhusit të avrisin Muhammedin a.s., ai me gjithë se afër rrezikut, me gjithë se afër kanosjes për të avrarë në shpellë, profeti a.s. e Bubekrit shoku të tij thotë, La tahzan inna Allah ma'ana, o Ebu Bekr, mos u hidhura, ki optimizëm, ki shpresë tek Allah i madhruar, sepse ai është me ne, ai nuk na dorëzon, Allah i madhruar nuk na lënë vetmi. Dhe ky është kulmi i mbështetjes tek krijuesi gjithësis, kur je përball sfidave, kur je përball sprova të rënda, kur je përball problematikave të rënda, atëherë të shpresosh edhe më tepër. Për arsye se çështja e uzdajës së shpresës së optimizmit është një prej çështjeve më delikate dhe më të rëndësishme që besimtari duhet ta ketë në qendër të vëmendjes. Masi që një besimtar i vërtet nuk mund të konceptohet si i tillë nëse nuk mbart në vetvete atë frymën dhe ndjenjen e optimizmit. Një besimtar i vërtet duhet të ketë në vetvete optimizëm dhe të distancohet nga pesimizmi. Prandaj, edhe Abdullah ibn Mesudi, duke na orientuar për na optimizmi dhe duke tërheqër vëmendjen nga pesimizmi, për men duke thanë, me të vërtet, shkatrimi është në dy gjëra. Shkatrimi i një individi gjindet ndodhet në dy gjëra. Së pari, humbja e shpresës, humbja e uzdajës, pra rënje në pesimizm, si dhe e dyta, mendje mallësia, fudullak. Kjo për arsye, sepse individi në momentet që heq dorë, nga shpresa, në vetë vetën e ti në veçanti, pra nuk ka kurajë dhe nuk ka guxim, nuk ka besim në vetë vete, nuk ka një besim dhe një bindje të fuqishme, të pjekur dhe të konsoliduar tek shpresa, tek uzdaja në Allah në madhruar, në fuqin e ti, në mështetin e ti, për robin e ti, në këtë moment, individi është i prirur të ndështoj dhe të rëzohet në rrugën e gjatë të sprovëve të kësaj bote. Prandaj, Allah i madhruar
na ka orientu dhe na ka nxit që neve të mësojmë në këtë botë disa prej ligjeve të tija në tokë. Allah i madhruar në lidhje me optimizmin tek njerëzit ka vendos disa ligje të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme të kije në qendër të vëmendjes në mënyrë që individi të fitoj optimizëm, ta ruaj dhe ta forcoj gjithë një matej për optimizmin dhe të distancuot prej pesimizmin. Së pare, vlezë dhe motët ndëruar, Allahu i madhruar një prej ligjeve të tija më interesante, ka vendos tek njerëzit ligjin e sprovës dhe me të vërtet krahas ligjit të sprovës ka vendos edhe ligjin e mbështetjes dhe ndihmës të robit të tij në momentet më të vështira, në momentet më kulminante, kur individi ka heqdor, duke pas se ka të pamundur të realizoj atë kërkesën, projektin apo ambicin e tij. Atëherë kur individi heqdor, me, do më thanë, duke i matër ato problematikat e ti, me intelektin e ti, me mendin e ti, aty vjen dhima dhe mështetja e fuqisë hynore. Aty është Allah i madhruar, sepse, si shtot një prejt menqërve, i kërkova Allah të madhruar diçka dhe madha kur ishte më e mira. Pra i kërkova kur desha unë, dhe ai nuk madha kur desha unë, por madha kur ishte e nevojshme. Dhe atë se kur më duhet mua, apo kur është e nevojshme, më smiri, thot, e di Allahu i madhruar. Prandaj, edhe matja me parametrat hyjnor, duke e ditur që Allahu i madhruar e bjen ndihmën dhe mbështetjen e tij në momentet më të vështira, më të rënda, është një prej ligjeve më domethënse dhe më kuptim plote të ardhura në Kur'anin famlar. Dhe kjo është e detajuar edhe në Kur'anin famlar, në surën Ahzab, në të cilën përmendet një pjesë e betejës së Khandekut, në të cilën para së cilës Muhammed a.s. vëllezërve dhe motrave besimtar, muslimanëve në përgjithësi, ju premton që beteja e ardhshme do të jetë e fituar. Dhe në momentin që hynë në luftë, hynë në betejë, për të mbrojtur vendin, për të mbrojtur vatanin, për të mbrojtur nderin dhe dignitetin e tyre dhe besimin e tyre, në këto momente vjen sprova prej Allahut madhruar, ku musliman dhe musliman, ku besimtarët sprovohen duke u rrethuar nga grupe të tëra, prej jo muslimanëve, prej qafirve, prej hipokritve, prej qifutve dhe tjerve. Ara. Dhe në këto moment, një pjesë e besimtarve, duke qenë se gjinde në luft dhe shojnë vdekje në sy, kthehen duke i thënë Muhammed a.s. O Muhammed, o i dërguar i Zotit, na premtove se do t'a fitonim këtë betej, dhe po vritim dhe po vdesim në këtë betej, ku e ke i premtimin ta. Ku është ajo fjala yte, të cilin ti na adhene dhe na the para betejës. Dhe Allah i madhruar zbret ajetet kuranore në të cilat thuhet, thuaj o ti o Muhammed, muslimanve, besimtarve, që ndihma e Allahut është afër jush. Vrejti o Muhammed, ato të cilët e shohin vdekin me sy, e shohin tërmetin dhe frikin me sy, pra e shohin axhelin me sy, dhe të pyesin ty e ku është ndihma Zotit. Lajmëroj ato që ndihma Zotit është afër. Dhe Allah i madhruar dërgon me lajket, ëngjujt që t'jenë për krah besimtarve, t'i ndihmojnë ato, dhe në fund realizohet ai triumf i madh, në cilin Allah i madhruar jep një prej mësimeve më të fuqishme për besimtarë dhe besimtare, që ndihma dhe mbështetja e tij për ato, vjen në momentet më decisive dhe më të vështira. Prandaj, edhe kanë thanë, i duruari, i fituari. Prandaj edhe neve kemi nevoj të mos nxitohemi, të mos ngutemi, dhe të shpresojmë dhe të besojmë, që ndihma Allahut madhruar do të vijë. Ndër ligjet e tjera që Allah i madhruar ka vendos në lidhje me optimizmin, dhe të qendrit me shpresë
është edhe ligji i ardhjes së lehtësimit pas vështirësisë. Gjithmonë, pas sakrificave dhe vështirësive, pas provave dhe durimit të madh, gjithmonë ka lehtësim. Gjithmonë ka mbështetje. Gjithmonë vjen ajo të cilën individi nuk mund ta imagjinojë. Prandaj, sa herë që individi, intelekti të tij, kontributi të tij i shoqëron edhe bindjen e thellë dhe besimin e thellë që pas vështirësisë do të vijë lehtësimi, atëherë është i prirur të ketë sukses. Prandaj, edhe dietarët islam kur kanë komentuar një prej sureve të Kuranit, surën e zgjërimit të gjoksit, surën Inshirah, në cilën thuhet fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë do të vijë lehtësimi, e pas vështirësisë vjen lehtësimi, kanë përmendur dhe kanë thënë Allahu i madhruar këtë ajet e ka përsëritur dy herë, pra që pas vështirësisë do të vijë lehtësimi, për të treguar dhe për të qartësuar që gjithmonë lehtësimi do të dominojë mbi vështirësinë. Pra ndihma e Zotit do të dominojë mbi dështimin dhe mbi pesimizmin. Prandaj, nderuar vëllezër dhe motra besimtar, neve kemi nevojë të kemi shpresë. Neve kemi nevojë të kemi uzdaj. Një prej dashamirësve tonë përmend duke thënë për një prej vëllezërve besimtar që 10 vite rresht ka hulumtuar dhe kërkuar që të ketë një fëmijë, masi që nuk ka pas mundësinë dhe rrezikun të bëhet me fëmijë dhe ka shëtitur dhe ka brellur nëpër doktor duke shpenzuar me dhjetra dhe mijëra dollar para, pas 10 viteve mund dhe sakrifica e ka pa që nuk arrin asgjë. Për arsye sepse është mbështetur tek mendja e tij, është mbështetur vetëm tek paraja dhe tek vetja e tij, është mbështetur vetëm tek doktor. Dhe kur e ka pa që nuk arrin që të ketë rrezik një fëmijë që të jetë edhe ai si të gjithë tjerët, ulet i dërmuar dhe i lodhur në një anë, në një qoshe dhe ngren duart lart duke thënë: "O Zoti i madhruar, nuk mu mundësua të kem një fëmijë, po të lutem ty, më bëj rrezik, më lehtëso të kem një fëmijë të devotshëm." Dhe pas 10 viteve, hulumtim lodhi dhe sakrificë, ju desh që të ngrinte duart lart, ti mbështete i krijuesit gjithësisë, me gjithë kontributin e tij, pas një viti të ketë një fëmijë të shëndetshëm dhe të devotshëm. Me këtë dua të them që sa herë që besimtari i bashkëngjit kontributit të ti, lodhjes të ti me punë, ardhjes me ato esbabet, kryrjes asaj detyrës obligimit që i takon, për punën dhe me punën, kur i bashkëngjit këtyre, shpresën dhe optimizmin në vetë vete, bindjen e ti të thellë që ka për të arrit, në qofë se i shoqërën asaj këtë të fundit, nuk ka dyshim që ai do të arrijë të jetë i suksesshëm. Prandaj, pas vështirësisë gjithmonë vjen lehtësimi. Krahas kësaj, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, një ndër ligjet më domethënëse, të cilat janë themele dhe gur prove për besimtarin njëkohësisht, është që Allahu i madhruar njerëzit e dobishëm, njerëzit e vlefshëm, besimtar, i ndihmon me mënyrë dhe mënyra, në mënyrë direkte dhe në mënyrë indirekte. Sjell prej atyre që Allah i madhruar i di dhe i ka, që t'jenë për krah besimtarve. Prandaj, duke të reguar një prej këtyre ligjeve, shumë domethënëse, që sjellin optimizëm, që sjellin shpresë tek besimtari, Profeti alayhis salam përmend duke thënë në hadith inna Allaha la yansuru hadha ad-din bir-rajul al-fajir. Vërtet Allahu i madhruar i ndihmon besimtarët, e ndihmon fen, e ndihmon besimin e tij, edhe
me faqezës edhe me të liqë. Edhe me njerëz që nuk kanë moral, edhe me njerëz që nuk kanë besim. I thanë, ja Resulullah, po si mund ndodhin kjo, që Allah i madhruar fen islame, besimin, besimtarin të ndihmoj, edhe në përmjet horave, edhe në përmjet zullum qarve. A i thkëthe, duke ju thanë, ligësit dhe poshtërsit e tyre, mbesin mbi kurizet e tyre, pra mbesin mbi qafat, mbi shpirtat të tyre dhe ndëshkuan për ato. Nërsa një pjesë e kontributit të tyre, që Allah i madhruar edhe ato inspiron për ta bakë të hajrë, kalojnë në favor të besimit islam. Me këtë duhet them që shpresa dhe uzdaja është e madhe në Zotin e madhruar. Dhe rastet janë të shumta, shumta. Sa formacione, sa qarqe grupe dhe shtete, përballen me njëra tjetërën dhe dobësohen, e sa raste dhe shanse kanë prej këtij dobësimi të përfitojnë vëllezër dhe motra tonë besimtarë. Vreni një shembull thjesht, kur në Holandë para disa kohëve përpiqen të ndalojnë shitjen e Kur'anit, përpiqen ta parandalojnë dhe ta bllokojnë, dhe për çudi, pas këtyre përpjekjeve, interesi dhe kurioztia e jo muslimanëve për të ditë se çfarë përmban ky libër shenjtë, u shtua, u rrit në mënyrë maksimale, dhe në vend që të ndikonin në ndalimin e shitjes së Kur'anit, ky u bë shkak që të ketë një interes të jashtëzakonshëm në blerjen dhe në përhapjen e Kur'anit, fjalës Zotit. Që do thot, Allahu i madhruar i përdor disa hora, disa të liq, disa ateist, por edhe jo musliman, i përdor në mënyrë që ato të bëhen shkak që të kontribuojnë dhe të kenë një dobi e cila vjen në favor të besimtarve, po dhe të besimit islam. Një fjalë e urtë, e mençur, e dietarit të madh islam, Imam Shahid Hasan al-Benz, në të ai përmend duke thënë, sa do ligësi të ketë dikush në zemër, në shpirt dhe në mendje, është e pamundur që tek ai të mos ketë një diçka të mirë dhe të dobishme, një diçka të hajrit. E rëndësishme tek ai person për ne është që të përdorim, të përfitojmë nga mirësia dhe nga dobia që ka tek ky person, cili do të qoftë ai, besimtar apo jo besimtar, musliman apo jo musliman, ateist apo i një feje caktuar. Për arsye, sepse hajrin, dobin dhe vlerën, Allah i madhruar kur nuk e ka përmledh, tek një vetëm, tek një person vetëm. Kur nuk e ka përmledh, vetëm tek një besim vetëm. Porse, më të mirën, më të dobishmen dhe të vlefshmen, e ka përmledh në ato norma dhe në parime hyjnore që kanë zbrit në Kur'anin famlart, pra e ka përmledh në atë dogmen, në doktrinën islamin. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, me të vërtet, neve kemi nevoj të kemi shpresë. Për arsye, sepse kemi të gjitha elementet, kemi të gjitha gjasat dhe mundësit që të shpresojmë dhe të besojmë që e sotmja ka për qenë ma mirë sa kaluara, dhe ardhmja ka për qenë sigurisht ma mirë se sa sotmja. Kjo për arsye, sepse Allahu i madhruar, kur e krijoi individin, e përsosi atë dhe i dha intelekte, i dha fuqi dhe potenciale, të pa fundme, për arsye, sepse atë e vendosi zëvendës të ti në tokë. E vendosi që tjetë më kam si i ti në tokë, dhe kur Allah i madhruar e vendosi më kam si ti në tokë, e obligoj që këto potenciale që kanë bajnë me intelektin, kanë bajnë me fuqin fizike, kanë bajnë me ato praktikat, me normat, por dhe me mirësi që i ka dhanë Allahut i madhruar njëriut, i obligoj ati që t'i futi në punë për të mirën, dobin dhe vlerën e njerëzimit. Prandaj, neve kemi nevoj që në qofë se në të menqurit dhe inteligentët, gjenit e mlej, shfrytëzojnë vetëm 2 apo dhe në 3%, apo dhe në 7-8% të intelektit tyre, neve kemi nevoj që t'afusim trurin në punë,
ta fusim intelektin në punë, se në qofë se të mlejt e kanë fut 2-3%, ne nuk e di, dhe tani a kemi fut në punë intelektin, apo mendjen tonë, në jo ma shumë se sa 0-5%, apo edhe 1%. Kjo të regon që neve kemi fuqi dhe potenciale, dhe njoja dhe këtyre fuqive dhe potencialeve tona, qofshin intelektuale, qofshin shpirtërore apo morale, qofshin edhe materiale, na jep neve uzdaj dhe shpresë të madhe, na jep neve optimizëm që ne mundemi të bajmë. Ne të gjithë bashkët mundemi të bajmë nderuar vëllezër dhe motra besimtarë. Prandaj nuk ka vend për ne që të jemi, domethënë, të dobët dhe pesimist. Kjo është arsye e parë. Pra, intelektit janë të mëlla. Pra ndaj, ne kemi arsye se pse duhet të shpresojmë. Krahas kësaj, një ndër arsye të tjera se pse ne duhet të shpresojmë, është që neve si besimtarë gjithmonë për krah kemi ndihmën dhe mbështetjen e Krijuesit gjithësisë. Kur nuk ka ndodhur as nuk ka për të ndodhur, që Allah i madhruar krijesat e veta në përgjithësi, por dhe besimtarët në veçanti, ti laj mazdore me çantir kur ato kanë bindje dhe besim të thell në fuqin dhe në madhështin e Allah të madhruar. Para disa kove ka ndodhë një ngjarje shumë interesante dhe e çuditshme në Durrës, kur një prej vlezërve musliman besimtar është traumatizu dhe është aksidentu nga një vetur dhe pastaj në gjendje kome për pak sa nuk ka vdekë. Mirë po, dëshëron vullneti Allah të madhruar që të nxiti dhe të motivoj vlezit besimtar në mbarë Shqiprin që të sensibilizohen dhe të luten për këtë person. Pra të bajnë dua që ai të dalin nga gjendja komës, të dalin nga ajo krize madhe, nga ajo rrezik për jetën. Dhe dëshëron Allah të madhruar që të bajnë sebeb këto njerëz, këto vlezit besimtar të cilët nuk e harrojnë vllajën e tij, të bajnë lutje për te. Dhe nuk kanë kalu, pak dit, pak kohë, dhe ai ka kaluar nga gjendja komës, nga gjendja në prag të vdekjes, ka kalu në gjendje shnetësore në cilën ka qenë. Pra në një gjendje të mirë shnetësore. Kjo të regon që Allahu i madhruar është me besimtarët. Si që përmendet në Kur'an, inna Allah me alladhinit të kohë, o alladhinit hum muhsinun. Allahu i madhruar pa dyshim që është me ato të cilët besojnë, me ato të cilët i druhen Allahut madhruar, me ato të cilët nderojnë dhe respektojnë Allahun, është me bamirësit, është me devotshmit. Prandaj, neve kemi nevojë ta dimë që shpresa dhe uzdaja jonë dhe bindja në vetvete dhe uzdaja tek Allahu i madhruar janë të mëlla për të ardhmen tonë, por edhe për të ardhmen e fëmijëve tanë, por edhe të besimit islam në përgjithësi. Vreni të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, disa statistika të cilat kanë bajnë me përhapjen e islamit në përëndim, qoftë duke filluar nga Italia, duke filluar nga Gjermania, po edhe këtu në Zvicër, janë për të mahnit, vreni të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, që vetëm në Zvicër, e cila e gjitha zbashku nuk i kalon 7 milion apo 7.5 milion banorët, prej tyre ka mbi 200.000 musliman shqiptar. Pra 200.000 shqiptar musliman jetojnë sot në Zvicër dhe këto për to ka rreth 60 apo edhe më tepër xhamia vend e fali. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që nga Kosova, nga Maqedonia, por edhe nga vende tjera, Allah i madhruar ka lehtësu që fjala ati të vi prej atje, të vi në këtë vend këtu. Dhe krahas kësaj, nuk mungoj një shumicë e madhe besimtarësh të ardhur nga Turqia, nga vendet arabe. Pra imaginoni në vendet të tila, ku në përëndim nuk ka pas kam muslimani, sot ka ardhë situata në atë nivel që besim islam të përhapet cep në cep. Dhe nuk ka plan të Zvicrës, nuk ka plan në Gjermani, ku të mos gjesh vlezër të besimit islam, të cilët përpiqen me vetet e tyre, me familjet e tyre, për dobin, për besimin, por dhe për kontribut
për veten edhe për tjertë. Prandaj, edhe këto statistika, edhe këto të dhana, të cilat sot janë reale, të regojnë më smiri që neve kemi arsye se pse duhet të shpresojnë. Prandaj, duke e përmbledhur në mënyrë shumë domethënëse, atë të ardhme që kanë muslimanët në parenim, një prej liderve të mëdhej që fut humbtimtori në librin e tij për plasja e qytetërimeve, përmbledh duke thënë që shekulli i 21 është shekulli i civilizimit islam. Pra dominimi në shekullin 21 në parenim do të jetë i civilizimit islam. Që do të thot, neve kemi mundësi dhe shanse të mëdha, kudo që të jemi, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi, apo dhe në diasporën përgjithësi, apo dhe në Perëndim, kemi mundësinë dhe shansin e madh që të përcjellim fjalën Allahut madhruar. Kemi shansin e madh dhe mundësinë për shpërblim dhe mirësi prej Zotit, që atë çfarë na kanë mbarë dhe na kanë përcjellë prindërit tonë, neve t'ju përcjellim vetveteve tona dhe të afërmve tonë. Prandaj, këto janë si hariqe të mëdha. Si hariqe të cilat neve na ngrojnë dhe na japin optimizëm, na japin shpresë dhe na distancojnë nga pesimizmi. Krahas kësaj, nuk kanë munguar as nuk mungojnë si hariqet islame, që para 1400 viteve, të cilat një pjesë e tyre janë realizu dhe po vazhdojnë të realizohen, e të cilat si hariqe na japin shpresë dhe uzdaj të madhe, që e ardhmja jonë ka për të qenë më e mirë se sa e sotmja jonë, siç edhe sotmja jonë është më e mirë se sa e kaluara jonë. Prandaj, edhe profeti alayhiselam ka përmend dhe ka thënë në shumë citate të tij, hadithe të tij, ndërta kur tregon për këtë shpresë të madhe, për këtë uzdaj të madhe që duhet të kenë besimtarët islam në përgjithësi, përmend duke thënë që para 1400 viteve e do të çlirohet Konstantinopolja dhe pasaj edhe Roma. Konstantinopolja do të thotë Stamboll i sotën. Pra aty do të hynë fjala e Zotit, aty do të dominojë besimi islam. Dhe vërtet sot për mrekulli dhe në zbatim të asaj frymë hyjnore, të atij si hariçi hyjnor, sot Stambolli, por edhe mbar Turqia dhe Maqedonia, sot dëshmojnë njësimin e Zotit dhe janë nër vendet të cilat sot mbartin atë mesajin hyjnor, bile shpresohet dhe që aty të realizohet edhe ngritja e një khilafeti, pasi që aty si qëtuhet prej disave, nga aty ku ka rënë herën e fundit, aty shpresohet të ngritet edhe khilafeti. Prandaj, nuk është largë edhe dita, kur edhe Roma, që do të thot edhe Italia në përgjithësi, por dhe Perëndimi, do të vijë një ditë që do të çlirohet në veçanti në përmjet diturisë, me penë dhe me kontribut, me shkencë dhe me kulturë, dhe jo në përmjet armëve, jo në përmjet diktatit. Prandaj, edhe këto shpresë dhe këto uzdajt mave, këto si haris të Muhammed a.s. të parë 1400 viteve, sot po e shohim më mirë se sa asë njëherë tjetër. Prandaj, po vrejmë që sot në kohë tona xhamia e madhe në Romë, në Milano dhe Maqedon, sot janë ba minare të besimit në Zotin Gjëlëshanu. Prandaj, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, një haris, një si haris të tillë, si ky, po edhe si të tjerë si ky, në të cilë profeti alayhiselam na përmend duke thënë, vërtet që kjo fe do të arrijë të futet në çdo vend, pra besimi në fjalën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, besimi islam do të pushtoj, do të triumfoj dhe do të dominoj në çdo vend, aty ku do të ketë ditë dhe natë, nuk do të ketë në vend ku nuk do të ngelin pa hyrë ky besim. Prandaj, neve jemi të bindur që me të vërtet që këto sihariqe të mëdha, një pjesë të janë realizuar, dhe jemi të bindur dhe mesi me shpresën e madhe që këto të realizohen në një kohë të afërt. Mirë po, ngelet edhe një diçka e fundit,
për të sqaru se si ne kemi mundësi të realizojmë këto shpresa tona. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, sa herë që Allah i madhruar ka përmend shpresën në Kur'an, vazhdimisht atë e ka lidhur me punën dhe me kontributin, e ka lidhur me besimin dhe thelbi i besimit në Allah i madhruar janë veprat e mira, janë puna konkrete. Prandaj, edhe realizimi i këtyre shpresave dhe andrave, ky optimizëm që duhet të ekzistojë tek individi musliman, tek besimtari në veçanti, por edhe tek familja dhe shoqëria islame në përgjithësi, kanë nevojë sot të përcidhen nga njerëz të cilët mbartin në vetvete parime, të cilat janë të ndërtuara mbi ambicie të mëdha. Janë të ndërtuara mbi besimin në Allah në madhruar dhe besimin vetvete, të cilat janë dy ndërshtyllat bazë dhe themelore të suksesit po dhe të shpresës. Prandaj, dhe modelin më të mirë të realizimit të sihariqit profetit alayhis salam, që do të çlirohet edhe Konstantinopolja, por edhe Roma, na ka dhënë i mirënjohuri e Sultan Mehmeti, i cili me ambicien e tij të madhe arriti që të dominoj dhe të marrin për sipër, me egon e ti pozitive, me kontributin e ti, zgjodhi të jetë një nër liderat e mlej, një nër komandantet e zgjedhur islam, si që përmendit në hadithin, në cilin Muhammed S.A. përmend triumfin e Konstantinopolis dhe të Romës, e ky përmend duke thanë, Muhammed Fatihu thot, e vërtet unë do t'jem ajë që marë për sipër, t'jem komandanti më i mirë, i gjitha korave, si që ka lajmëru Muhammed Islam në hadith. Dhe e mori për sipër me ambicit dhe kontributin e ti të madhë, dhe arritit që të çliroj Konstantinopolin. Pra ndaj dhe shpresat dhe andrat tona, nuk mund të realizohen nga njerës të dopt, nga njerës që merën vetëm e lafe, nga njerës që nuk kanë për bazë punën, por mund të realizohen vetëm nga njerëz të cilët punojnë dhe punojnë. Nga njerëz të cilët kanë parime të shndoshta dhe besojnë dhe mendojnë që mund të arrinë. Vetëm ato që besojnë në vetvete se do të arrinë, vetëm ato mund të arrinë. Lusim Allah në madhruar që neve shpresën tonë të na konkretizojnë dhe të na bashkëshoqërojnë me punë dhe me veprat mia. Lusim Allah në madhruar të na japin mundësin dhe nderin dhe shpërblimin, të jemi prej atyre që jemi të bindur që mundemi që të realizojmë të andra, qoftë individualisht, familjarisht, po edhe bashkërisht. Lusim Allah në madhruar që neve të na bajnë të shpresojmë shumë, dhe shpresa tona të na i realizojnë në tashmen, po edhe në të ardhmen, edhe në pamundësi, na japin shpërblimin dhe mirësin e këtyre kontributeve tona në, dhe më thanë, qoftë në fund të sajnë bote, por edhe në botën tjetër. Ju faleminderit, selamun alejkum, rahmetullahi ta'ala, barakatuh.